Blendi Fevziu prezanton të këfansat fiksimin e para 30 viteve. Duke se rreth 30 vite më parë, Blendi Fevziu ka patur një fiksim i cili i është rishfaqur sërisht, bëhet fjala për një makinë të cilën e ka përdorur teksa ka qenë 24 vjeç dhe teksa ka parë të njëjtin model pas 30 viteve, është bërë nostalgjik. E po, disa kujtime mbeten gjithmonë, kështu duket se ka qenë edhe kjo makinë për Blendi Fevziun.